Djerë e thorës në 22 pjestartë të policisë të tovës kënë arestuar 31 vjeqarin shtetas të Shqipëris nga qyteti i Korqës, i cili nuk ka pasur as një dokument për identifikim dhe ka qëndruar ilegalisht në Macedoni. Pas arestimit a ishtë dorzuar në njësin për kriminalitet në dërkufitar, migracion të huaj dhe riadhesim për procedur të mëtejme dhe të përbalet me padi adekuate.